dekretimit të 6 marsit nga presidenti, grupimi Demokrat i Berishës ka nisur bisedimet me aleatët opozitar për zgjedhjen e kandidatëve për kryetar të 6 bashkive. Antari i Komisionit të Rithemelimit Ivi Kaso ka deklaruar për ABC se brenda 2 ditësh do të nënshkruhet marrëveshja me disa parti përfshirë LSI dhe PAN e Agrondukës. Kandidatët do të përzgjedhen përmes primareve. Ulja e temperaturave në ditët në vijim dhe problemet me ngrojën në klasa kanë detyruar ministrin e arsimit të mbyllë shkollat në të gjithë vendin më 24, 25 dhe 26 janar. Sipas Evi Kushit, pritet që temperatura të arrijë deri në minus 17 gradë Celsius në disa zona. Mësimi do të rifilloj të enjtë, ndërsa orët e humbura do të zëvendësohen në vijim. Një ditë më parë fadroma atu shembën shtëpit, banorët e lagjes 5 maj në Tiran janë gdhirë në rënoja, për ABC ata thonë se nuk kanë dërmën të largohen nga aty derisa bashkia e Tiranës t'i garantoj kushtet e kontratës, ndërsa askush nuk ka shkuar të diskutoj me ta. Projekti i rindërtimit për ngritjen e pallateve u ka shtuar dyshimet për të firmosur marrëveshjen. Administratori i shkollës Wilson, i cili u shpëtoi plumbave 3 ditë më parë në kryeqytet, ka ndryshuar dëshminë e tij. Fillimisht ai mohoi që sulmi të ishte ndaj tij, gjatë marrjes në pyetje ai ka pranuar se një person e ka mbajtur nën vëzhgim. 63 vjeçari ka kërkuar mbrojtje nga shteti me pretendimin se rrezikohet tjeta. Sipas hetuesve, ngjarja mund të ketë lidhje me të shkuarën e vëllait të tij. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.